ka nostalgji të madhe për kohët e mëhershme. Selvete Gashi u fejua kur ishte 15 vjeqe. O, oh, me i lyk, i kom pasën 15 vjetë, kur më kanë dhe që më kanë thonë të kena feju. 15 vjetë. 16 jem martu veç. Shka me thonë? Mirë, mirë vavaj. Mirë e kena që odhe me borin, mirë. Po, a im ka dhe që të ashti. Një lasë, po kam e ka me kajtë një derte, një lapë. Nërmanë se, sa do këdë, nërësh me pasë borin njëri, nërësh fyllë. Na jena martu, atëherë na kanë dhonë prendit, babat, naunat. Edhe e kena ju që jetën qashtu me qëtë borrat e tynë, që shakon mas miri. Sëtë për martuhën, për ndohën. Speditis, nësa ka këpë e merë, nësa ka këpë qënë pere. Se s'po nuk pjo pilqene e dashninja. Kalojnë, ndohën, kalojnë, ndohën, Allah runa zëtë shka o të banë. Ta peshe shfar shfar kyhe pritëm, na pleçtë. Vallohi ma mira të herë se sëtë, ju kena të të borrit e, ka fëllë borri, ma nuk e gozoti me këthi fjallën e borrit. Qështu, qështu. A ju sëtë, fëllë borri, fëllë gruja, sjallë e lafi, në 2-3 lafe, borri 2-3 lafe, gruja 500 lafe. Se le borri me fëllë bile. Vallohi që tashti, shumë kjo e kiqe. Ndonë se bashkëshortin nuk e ka më, 70 vjeçarja e kujton çdo ditë pa harruar edhe dashurin që kishte për të. Vllai bi vëllëm ka deshte, vëllëm ka respektove, s'kena pas këshia në veti korre. Korre s'kena pas këshia në veti, korre. E kom n'go, shkam ka thonë. Si nuse e re, ajo punonte çdo gjë, madje ka pasur raste kur ushqimin e ka përgatitur jashtë në borë. Po, i bi, kena pas lyp gjithë, kena pas koal, kena pas lyp, i na morë qështu me kiamet, me puntrana vallahi. Me konet jam kanë, 33 vjetën me konet. Po se din i dhapë s'kesh për të në korë. Edhe fa respektin bojnë konet e me, je që më kanë konat, po si këmë më pas në anë. Shumë, shumë, e kom qo mirë me konete, me konate. Konate atë si korejat e mija i kom deshtë. Flijen bërë, veç e kom largu bërën edhe kom qitë flijen. Po, valla, se s'kena pas, kom e him rana, i bi, të në erja në kanë nëryshe. Që ta i kanë ardhët mira, po pak, pak. Që shkan më rrinë halë, ki valla, hina, bëllë për një në gjendë, po, badi halë. Edhe pse në mosh, asaj pëlqen shumë që të punoj ende me djalin dhe nusën e ti. Gjithashtu kujdeset për lopët dhe kuajt që familja e saj ka. Vallahi, bi kalojna mirë bëllë. Ti be për, pësonë halau për në e bi. Halau, nuk në olëna. Dalë, ku t'janë, kam qef mjë një mu. Po, më gërë, shka ti thamë, më gërë. Me bone herë në e farë pëtere, për t'ka zëjë drejt i bi, që të thmi i do fërtë. Gjallit se shumë i do tepër, a për t'mi men të mlejnë. Për zbanë vakija, se e di që kam të losëm një vikatë t'mi dhe mi. Kena koal, kena lup, kena pula, kena traktura, kena gjip, kena kerë, kiti kena. Elhamdulillah për zëtit. 70 vjeçarja ka 4 fëmijë dhe disa nipa e mbesa.